rinë të sotëm e kanë të vështirë të gjenë një partner për të kaluar jetën. Asmerë, më të thonë. Ti, vetë, ke partner? Po, kam, për shortën. Si e ke gjetur, për shamur? Si a ke shprehur dashurinë? E ka gjetë plaku. Me shkuesi? Po. Është më mirë me shkuesi, apo ta marrësh vetë me dashuri? Si me ndonë ti? Ma mirë me shkesë. Pse? Ashtu ka qenë traditat e vjetra. Për shumë, ty si të ka reagë... Unë kam qenë me traditat e vjetra, pëshat. Nuk kam qenë, nuk e martu më të më tira. E martu më pëshat lartë. Ka zë mësari, si. Sa vjetë që e martuar, nusë, sa vjetë që e martuar? Unë kam qenë 20. Po nusë e bashkëshortja? Ere, 18. 14 vjetë? 18. 18. Deri tani, do më thonë, si u ka rezultuar martesa? Mi. Cili është qelë si lumëturit? Dhe të shtetë, dhe të shtetë breqa vesë për zëndët. Cili është qelë si lumëturit? Ma mirë se kina shku dhe sot nuk ka më mirë më. Qelë si lumëturit, cili është? Kikala, maj qune gocë, qune kam ishte një vjeqë, gocë e kam mërtume, ka i gocë vogër të vjeqë, e kam mërtu tani. Po prindër në qa mosë e një bërë? Unë kam qeni 20 një mërtu i 20 përë. Prindër, në qfar mosë? Unë më të kem qeni 23, di qka të jetë. Ka qenë në vështirë prindërimi? Ja. I një kujdesur të dy bashkë? Po, të dy moment fundë. Në qëfar mundur e këtë një mërë? Bashkëshatë? Shdoj zonë, ka lëmëtë, ke spitalet. Shdoj dojë zonë, shdoj dojë vërbimësh. Për të rindë, të cilët endet nuk kanë gjetur një partner, një mesaj? Ma ta se disë, merë më punë. Duke marrë shkas nga dashuria që ke jetuar ti me bashkëshatë? Unë për vetë, flasë për vetë në timë, flasë më më tjerë. Ma dërë sot, e këmë kalu më minës si du zotit më. Ma ka pu zotit marë më gjithë unë. Falim dhe.